Do ta shofim mo ti Sara kush e bëri. Nuk dua të flas fare. Unë nuk flas fare. Nuk kur të mbysi vllai mat do ta them. Nuk mundet të them ti kush. Po ne dishë ti për çdo praj mua më nxjerr keq. E ke shumë gabim. Atëre mendon që e ka bërë Meri. Në këtë situatën e fundit mendoj që ajo kishte ngarkesa shumë të mëdha dhe e nis me një justifikim për Merin, pastaj thua që bëri gabim, dakor. Nuk flitet ashtu. Pra ti the mund tani Ledionos për një që ka gjithë ditën, ka gjithë ditën që kemi ruar Merin. Jo, jo, ne kemi ruar Merin, ne kemi duhet. E kupton gjithë dakord. Ah, bravo. Tani në këtë situatë ne jemi gjithë të rënduar. Ne jemi shpërfituar. Mërzit me Merin. Ti do të zgjon krevatat, krevatat. Po gjithë më bursejshim në pranga. Se i kemi krevatat. Ikëm se s'vinë do të çuna. Ishim perfekt në krevat. Nu ești în dos. Azi. Ești în dos. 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 Ești se tashi. Se shkoj. Po s'dosha. Një minutë ka se kemi një situatë komplet tjetër. Për Zotin, kemi një situatë komplet tjetër. Të lutem gazet. Ne për lojën. Për lojën. Po për lojën ishte. Po jo me një tjetër. Të lutem gazet, ishte situatë komplet. Se unë ambidha. O gaz vim nga një situatë shumë ndakon nga dhoma atje. Të lutem gaz, nuk është momenti tani. Jo më un po gaz tamam se ne ishim durë të qam. Nuk është momenti tani, më gaz, më kupton. Okej, okej. Ja, nuk ishte fani, kishte shumë tension. Buçava te banjo, tu preka. Më lujta. Elisa e ktheu përgjigjen edhe mos ajo aty, rregu. Si? Elisa e ktheu përgjigjen, nëse u do ta ktheja në të njëjtën gjë zanca. Nuk mos ajo. Ku ta thash në fytyrë që ti hezitove? Unë hezitova për arsye të mia. Po, okay, po mos thuaj se them në cepa kur unë ta thash një herë në sy. Përgjigje në fund që thash jo nuk do të dëgjoj. Ata thash një herë në sy. Qëndrimi jot ishte shumë kërcënues, ato nuk mund ta mosh. Ti nuk e pse sa jo, ta thash një herë në sy, ka 100 kamera. Ata thash në sy një herë te kuzhina. Ka 100 kamera. Mi fute kasetën ti, vazhdo Elnisa. Mos më tregoj mua ti kasetën. Ta tregoj pra se nuk po më lë të flas. Mos më kasetën. Ta tregoj se po më lë të flas. Ka 100 kamera. Ata thash në sy në kuzhinë, ky nuk është se. Ti don ta thash në fund. A, shumë mirë, por mbrojve. A, shumë mirë. Dhe unë dhe Graciano të thamë të njëjtën gjë. Thuaj që ndodhi, mos sa jo. Po s'po sajoj, moj, unë ta thash në fytyrë, pse po sajoj? Ja ku e ke Gracianon, të dy të njëjtin gjë të thamë. E di se si është puna, ka një super ekip nga jashtë, që e do ta gjikoj gjithë. Lëre, o, Gracianon, ka një super ekip. Natën mirë. Prap, natën. Gjumtome. Natën. Bofshit rahat. Të kam zilita. Sa më shumë qetësi. Natën e mirë, natën e mirë. Natën, edhe... Po në ka i kusë dëri gjithë. Suksese gjithë. Ska vajtë ora 5. Ska vajtë, ska vajtë vini të fare. Kusë vini? Po i vajti pra i afroj fytyrën fare. Po i vajti po që ajo ka dhe të drejtë. Po kam të drejtë, moj se jam e lodhur, moj Elnisa, shkova në kuptimin që po qa do më bësh. Më tha, qa do të bëj, qa do të bëj, qa do të bëj. Urdhro, i shkoj para fytyrës. Po për që më kresh mua njërë se se kuptoj. Që po që farë do më bësh, këshu i kam shkuar. Moj isha unë në mes, ta një të unë se kuptoj kudinim. Ti erdhe nga fundi, o Elnisa. Unë erdhe nga fundi. A është e vërtet që thash, e di qa do të bëj, e di qa do të bëj. A e tha, i dola para, super e lo, po qërë po më ngatron në këtë situatë. Unë e thash përgjigjen, në e thash përgjigjen. Ok, Elnisa jemi në regull. Dhe unë kam kërkesat e mija. Ok, jemi në regull. Lëre këto më abel.
Por i thash ju lutem, mjaft, ju lutem. Hezitu më 60 sekonda. Okej, mjaft, ju lutem. Nëse është situatë që amun e përfshir, nëse unë nuk reagova, në moment mos reagoni as ju. Shumë bukur, ka mbyllë. Mos e hap më. Por mos e justifikoni më se më ofendoni mua, kur justifikoni atë. Jo po e lodhur nga kesa smur. Nuk justifikon njëri askënd. Të gjithë jemi të ngarkuar. Faleminderit. Situata si ishte e këndshme, ka ishte kishte tentativë ta godisje, por kishte një çansje. Ai di se çfarë do të bëj. I doli i dola para që çfarë do të bësh. Sa u futa unë mes, po. Qasjen e kishte kërcënuese. Mirë, oj, Nisa, dakor, tash. Po e pan të gjithë, këtë se mohon dot. Isha e lodhur dhe i dola para se sa ai jemi të lodhur, unë hezitova se isha e lodhur. Ilisa je gjithmonë e faktorizuar në një farë mënyre. Bravo, qof që e arrin. Nuk e di si e bën, po e arrin. Dhe kurse është muhabeti jot fare.